Një aksident i rëndë është regjistruar në rrugën e kombit, ku për pasoj ka ndruar jetë një person, si pas informacioneve paraprake, bëhet me dije se rreth orës 7:20 në aksin rrugor Rëshen Rubik, automjeti tip Chevrolet me drejtues shtetasin Malazez MF, është përplasur me automjetin tip Benz me drejtues shtetasin GL 56 vjeç. Efektiv policie pranë komisariatit policis Mirdit, i cili sapo kishte lënë shërbimin dhe po kthehej në banë. Si pasoj e këti aksidenti, ka humbur jetën punonjësi i policis shtetasi GL. Ndërsa drejtuesi automjeti tjetër shtetasi MF ndodhet në spital për ndihmë mjekësore. Paraprakisht dyshohet se shkaku i aksidentit rrugor ka qenë parakalimi i gabuar në shkeljet rregullave të qarkullimit i automjetit tip Chevrolet që drejtohej nga shtetasi MF. Grupi hetimor ndodhet në vendin e ngjarjes dhe në ndrejtimin e prokurorit vijojnë hetimet për zbardhjen e plotë të rrethanave dhe shkakut të aksidentit.